Kostoja vlerësimit të dëmeve dhe rindërtimit pas tërmetit do jetë një sfidë e veçantë, por fatkesia ndolli dhe thirrje një mesh të ngrihemi dhe të kthehemi normalitetit, kështu u shpreh nga Shkodra ish-ministri i Financave Arben Malaj, që sipas tij fondet duhet të jenë transparente. Nuk do të jetë një proces i lehtë. Solidariteti për pjesën e Kosovës umane ka qenë maksimal dhe meritojnë vëmendje të gjithë individët, shoqatat, qytetet, ndërkombëtarët, ekspertët që erdhën për të vlerësuar dëmet, ndërsa kostoja e vlerësimit të dëmeve dhe kostoja e rindërtimit do të jetë një sfidë e veçantë. E para do të jetë një sfidë psikologjike, sepse tërmeti më i madh është tërmeti i pasigurisë, dhe nëse njerëzit do kenë frikë nga ardhmja e tyre, do kursejnë më shumë, do investojnë më pak, do shpenzojnë më pak, dhe në qoftë se kjo kthehet në një mënyrë sjellje e individëve dhe biznesi shqiptar, do të jemi ne kontributi që do të shkaktojmë një tërmet në zhvillimet ekonomike. Kështu që thirrja e parë është që fatkesia ndodhi, tani duhet të ringrihemi dhe të kthehemi normalitetit. Ajo që dua të theksoj është që nuk duhet krijuar perceptimin se donatorët janë ata që do të kompensojnë dëmin, jo. Ndihma e tyre është në fazën e solidaritetit, ndihma e tyre nëse do vi në trajt kredie, prandaj çdo njeri që vlerëson dëmet, çdo njeri që llogarit kostot, duhet të ketë parasysh që donatorët janë më të kontrolluar dhe më transparent si i përdorin paratë e tyre. Kështu që askush nuk ka për të dhënë lëmosha, askush nuk mund të ka për të dhënë para të lirë, do të krijojnë mundësi që ne ta financojmë rindërtimin e situatës në ekonominë tonë, por përgjegjësia për fondet që do gjen në mënyrën e përdorimit të tyre duhet të jetë maksimale, transparenca duhet të jetë maksimale, mbikëqyrja e medias duhet të jetë maksimale. Arben Malaj është antar i Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë, por është pezulluar nga detyra. Vendimi është marrë nga Këshilli i Ministrave në mbledhjen e 3 ditorit, të drejtuar nga zëvendës kryeministri Ron Braçi me propozim të kryeministit Rama. Për këtë Malaj thekson se do ndjek rrugët ligjore dhe nuk bën debat për një karrige. Është një kontribut shkencor në këtë konferencë, por edhe për të marrë një inspirim nga humori shkodran, që dhe gjërat shumë serioze mund të zgjidhen me humor. Parafaqimi i fundit do të jetë vetëm gjyqësor dhe patjetër e kam thënë që në fillim qoftë 28 deputetët, por dhe kryeministri Rama, kjo është më shumë si një ferman sultani, se sa një arsye konkrete për të cënuar integritetin dhe pavarësinë reale të një antarit Bankës Shqipërisë. Unë nuk bëj debat për një karike, kam marrë një mandat të shërbej vendit tim duke kontribuar në politika më të mira monetare dhe një efikasitet maksimal të Bankës Qendrore. Ndër të tjera, Malaj kërkoi më shumë bashkëpunim nga forcat politike, sidomos në situatën e tërmetit.